ndryshëm nga shumë zëra brenda Partisë Demokratike që ishin për ndjekjen e mandateve të deputetëve të opozitës. Ju thatë që LSI ka mandate gjaku dhe nuk ka ndërmend të ndjekë këto mandate. Po, është vërtet. Dhe po në rrethanat e krijuara vazhdoni të qëndroni këtij absolutisht. Mandati nuk më kushtozon Edi Rama mua kur do të ndjek. Unë mandatin kam marrë me gjak. Me gjak e kam marrë mandatin. Dhe unë nuk mund të lëj Edi Ramën bëj si të doj Edi Rama me mandatin tim. Me procedurë. E para, sepse mandati im nuk është mandati i Edi Ramës, as i Gramo Zruçit, as i Rilindjes. Në qoftë se nuk shkoni edhe 2 muaj në seancë ose në parlament, automatikisht mandati. Sepse këtu është problemi ke mandati im. Ke rroga deputetit. Këtu është problemi si do të gjejmë zgjidhje. Jo, është problemi i si do të përgjigjemi shqiptarëve. Po s'u kjo hall, hall teknik është. Institucionin e tërësisht në vend. Teknik është. Po më hyn parlament dal prap pun pra, meqense pas ka halli kushtetutës. Kush më dalon mua? Të hy ti fus një votim atje, apo jo? Hy un bëj iku, e prisha un 8 muajshën edhe i shkoj prap i bëj kotë prap. Do ta prishni. Po pse kjo është problemi? Unë nuk mendoj që është ky problemi, nuk është problem që ti mendosh rrogën e deputetëve. Jo, unë e shikoj, nuk e shikoj si çështje e rroge. Po, ky është problemi i Rilindjes. Unë nuk e shikoj si çështje e rroge, unë e shikoj si qëndrimin e opozitës ndaj institucionit më të rëndësishëm në vend. Sepse vetëm sot, ju qëndrim bani ndaj kidonit. Vetëm sot njerëzit institucioni. Vetëm sot njerëzit do të vazhdoni të jeni formalisht në të apo do të dilni mandatet. Ne jemi me shqiptarët. Kemi marrë mandatet tona, janë mandate i gjaku, ju shërbejnë votuesve tan, përgjigjemi për votuesit tan. Dhe ju qëndrojmë me konsekuencë premtimeve tona dhe angazhimit tonë në marrëdhënie me qytetarët dhe me votuesit tanë. Pastaj, ne detyrimin ndaj Edi Ramës dhe axhendën e Edi Ramës dhe të krimit organizuar, shkoj t'ia bëj në studentin Edi Ramës se me ne e ka të mbaruar këtë punë. Nuk më dha të përgjigje se si do veproni me mandatet do të. Por mandati është i imi, s'është i Edi Ramës, kaq po të them. Është i imi. Nuk është i Edi Ramës. Nuk është i ju. Nuk vend, po. Është mandati im. Nuk është i juaj, është i atyre që kanë votuar. Dhe ata duan ta dinë sa do bëni. Ata kanë dhënë mua mandatin për t'i përfaqësuar dhe nuk ma heq dot mua Edi Rama mandatin. Dhe nuk vendos dot Edi Rama për mandatin tim. Më kanë votuar mua në Elbasan përballë bandave dhe kriminalëve dhe parave të drogës që ka hedhur Edi Rama me soje sorollopët e tyre 25.000. Ja 25.000 njerëz nën terror, nën dhunën dhe nën presionin e kriminalëve dhe trafikantëve drogës kanë votuar për LSI. Edhe me 300 padi pleq nga 80 vjeç që çonte ta ulën balla gjasme për shitblerje votash. Dhe nuk ma merr mandatin dot mua Edi Rama dhe nuk ma djeg dot mandatin mua dot Edi Rama, se e djegun Edi Ramën. Me kuçëm e maçë.